Të nderuar miqtë e mia, ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin edhe një herë për t'i dhënë vëmendje në rastit që ditën e sotme na tronditi të gjithëve. Humbja e jetës në moshë të re e vllaut të gjestit Eldion Kelmendi, një ngjarje që nuk tronditi vetëm familjen Kelmendi, por tronditi të gjithë popullin shqiptar. Në një deklarat televizive doli edhe efektivi i policisë së Pejës, i cili dha detaje të hollësishme për rastin dhe ngjarjen që sot në orën 14 tronditi opinionin publik shqiptar. Por gjithashtu patëm edhe një deklarat nga komshia i lagjes ku ka ndodhur në fakt ngjarja që tregon të gjithë situatën dhe se si e kanë dëgjuar kërsitjen e makinës. Në afërsi të fshatit Qungur të Pejës, pas ditën e sotme, ka ndodhur një aksident me fatalitet. Për mediat shqiptare kanë folur banor të këtij fshati. Njëri nga këto realisht shtëpia e të cilit ndodhet pranë rrugës ku mbeti i vdekur një person. Ky aksident ka ndodhur pas ditën e sotme në rrugën Mustaf Gjon Balaj. Kam qajtë si fëmia, thotë 37 vjeçari Uk Noshaj, i cili shton se ka mbetur i tronditur nga kërsima që ka dëgjuar. E kam dëgjuar një kërsim ka kërsit bam. Unë kam menduar se ka hyrë ndonjë veturë këndej, po nuk ishte veturë, por ishte e tmerrshme. Kur jam dalë këtu i kam parë 2 persona këtu që tashmë e kanë larë gjakun. Atëherë unë nuk kam mundur të qëndroj këtu sepse mu mbushën me një herë syt me lotë. E dhimbshme për me u pa, thot, kjo thot është një mjerim. Më ka ardhur gjyna si me qënë, thot, djali im. Por atëherë unë mujta hyra brënda dhe i tregova shoqes, qishtu, se nuk po mundem më me pa. I thash nuk kam zemër edhe kom qajtë si fëmia, rëfen Zoti Noshaj. Mes emocioneve, banori i këtij fshati thot se ka dëgjuar edhe thirrjet për ndihmë. Motori ka hyrë te ka i qoshi aty. Atëherë ata të dy kanë qenë këtu. Njëri bërtitke, o ndim. Atëherë shoferi ka qenë duke ngasur veturën, ka thënë, o ndim me më dhën, me e thirr policin, edhe me i thirr këta, shprehet ai. Zëdhënësi i policisë rajonale në Pejë, zoti Fadil Gashi, më herët ka konfirmuar për mediat shqiptare vdekjen e një personi në aksident që ka ndodhur në Qungur të Pejës. Kandidati për kryetar të Pejës nga lëvizja vendvenose ka njoftuar se jetën e ka humbur i riu Eldion Kelmendi. Eldion Kelmendi është fatkeqësisht vllau i artistit të madh dhe këngëtarit më të përfolur të vitit fundit të gjestit. Por unë kam edhe të detajuar se çfarë ka thënë zëdhënësi i policisë për mediat shqiptare. Një ditë zije ka përfshirë sot qytetin e Pejës dhe rrethinën e tij, por jo vetëm të gjithë shqiptarët, në një aksident trafiku që ndodhi para ditën e së premtes pranë fshatit të Qungur, humbi jetën në një i ri nga fshati Pavlan, Eldion Kelmendi, ndërsa një tjetër person mbeti rënd i lënduar. Lajmi trisht ka goditur rënd familjen Kelmendi pasi Eldioni ishte vëllai i reperit të njohur nga Kosova, gjestit. Sipas raportimeve zyrtare, policia e Kosovës ka qenë e pranishme menjëherë në vend ngjarje. Zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Pejës, zoti Fadil Gashi, ka dhënë shpjegime lidhur me shkaqjet e mundshme të aksidentit. Ai tha se sipas hetimeve paraprake, aksidenti ndodhi si pasojë e humbjes së kontrollit nga drejtuesi i motocikletës, që në këtë rast bëhet fjalë humbja e kontrollit nga drejtuesi që duket se ka qenë Eldion Kelmendi, vllau i gjestit. Pasi kishte te i kaluar shpejtësinë me një kthes të rrezikshme, motocikleta kishte dalë nga krosia e saj dhe ishte përplasur drejt për drejt me një veturë që po vinte në krahun e djathtë. Në momentin e aksidentit në motocikletë po udhëtonin 2 persona dhe përplasja e fuqishme rezultoi fatale për Eldion Kelmendin, i cili nuk arriti të mbijetonte dhe ndëroi jetën në vend ngjarje. Personi i dytë që ndodhej bashkë me të u lëndua rënd dhe u transportua me urgjencë drejt spitalit të përgjithshëm në Pejë, ku sipas burimeve mjekësore është duke u trajtuar nën kujdesin intenziv.
Tragjedia nuk mbaron këtu. Nga ky aksident ka mbetur I plagosur edhe një qytetar I fshatit Treboviq, I cili u gjend I përfshirë në këtë ngjarje të rëndë. Ai aktualisht ndodhet në sallën e operacionit në Spitalin e Pejës, ndërsa mjekët po bëjnë përpjekje maksimale për të stabilizuar gjendjen e tij. Lajmi është bërë I ditur edhe nga faqja zyrtare e fshatit Terboviq në Facebook, e cila ka shprehur dhimbjen dhe shqetësimin e komunitetit lokal. Një aksident I rëndë ka ndodhur pak më parë në fshatin ton. Kjo është në fakt deklarata e fshatit Terboviq, përkatësisht afër fshatit Qungur. Nga ky aksident ka mbetur I vdekur në vend Eldion Kelmendi, vllau I reperit të gjesti, po ashtu një banor I fshatit ton është në gjendje të rëndë edhe tani po operohet në Spitalin e Pejës. Ky njoftim ka tronditur banorët e zonës, të cilët janë solidarizuar me familjen Kelmendi dhe me familjen e të lënduarit, duke shprehur ngushëllime të shumta në rrjetet sociale. Dhimbja është më e madhe jo vetëm për familjen e viktimës, por edhe për të gjithë komunitetin e Pejës, dhe më gjërë pasi humbja një jete të re gjithmonë mbetet një plagë e rëndë për shoqërinë. Eldion Kelmendi, I cili njihej si një djalë I qetë, punëtor dhe I afërt me miq, u nda nga jeta në mënyrë të papritur, duke lënë pas një boshllëk të madh te të afërmit, shokët dhe tek të gjithë ata që në fakt e njihnin. Policia e Kosovës ndërkohë ka nisur hetimet e plota për të zbardhur të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje tragjike. Ekspertët e komunikacionit po analizojnë gjurmët në vendin e aksidentit, deklaratat e dëshmitarëve dhe të dhënat teknike për të përcaktuar me saktësi shkakun e këtij rasti fatal. Ky aksident shënon një tjetër epizod të dhimbshëm në listën e gjatë të humbjeve të jetëve në komunikacionin rrugor në Kosovë. Autoritetet apelojnë vazhdimisht që qytetarët të respektojnë shpejtësinë e lejuar dhe rregullat e qarkullimit, veçanërisht në segmentet me kthesa, të cilat shpeshherë kthehen në pika kritike për drejtuesit e automjeteve dhe motocikletave. Ndërkohë familja Kelmendi dhe komuniteti I gjerë në Pejë po përballen me një dhimbje të paimagjinueshme, duke kujtuar me lotë pikëllim një jetë të ndërprerë në mënyrë tragjike.